kryesor i termeteve, i fatkecis muslimanve, i luftrave, dënimeve të ndryshme, është shirku në Allahun subhanahu wa ta'ala. Nëse me një shoqëri përhapet shirku dhe në mënyrë shtetërore, institucionale, nuk hiqen është shumë problematike. Po, hoxhallarët flasin, mirë po hoxhallarët nuk e kanë ligjin në dorë. Apo? Për shembull, ti e sheh një tyrëbe të caktuar të azo me një vend, e sheh që njerëzit po shkojnë me adhuru, thënë kjo është liria e njeriut, apo? Edhe ti po në atë sistemin demokracisë mund të thuash që kjo është gabim. Mirë po, a mund ta heqësh ti? Jo, se nuk i ligje ekzekutive ti. Ligje ekzekutive është shteti ai i cili do më thonë e heqë. Për atë arsye duhet këshillohen edhe pushtetarët, edhe popullatën përgjithësi që kur shohin kësi gjëra, me dit se çfarë dënimi mund t'i pratë. Allahu Azza wa Jalla shkaku i shirkut i ka dënu popuj e popuj. Allahu Azza wa Jalla shkaku i shirkut ka dërgu pejgamber. Pejgamber në tauhidin uluhije ka dërgu, gjithë pejgamber t'i ka dërgu. Në kohën e Nuhit a.s. kër u përhap shirku, Allahu Azza wa Jalla dërgoj liber. E dërgoj Nuhin a.s. Pse? Sepse i adhuru njerëzit. Thotë unë jam musliman, bile i fale dhe 5 vakte. Shtunë e dile, e kishin pushim, apo në të në shtunën apo dilën, edhe vishin me autobusa, në për vende që ishin varë apo që ishin tyrme. Dërsa Muhamedi a.s. ka ndalu që me marë një udhtim mjërë specifike për një vend të caktuar, për ibadet, përveç për i gjamia. Edhe kretë gro me shamia, bibje, gro me shamia, bura me mjekra, 5 vakte, Pes vakte, zekatin, agjërimin, haqin të e kry. Nuk jënë sikur të këni, për shemëll, që nuk falë, heq, apo agjëran aty këtu zekatin, hitë se jebë në haqë, nuk shkon, edhe shkon e jadhëron tyrbit. Jo, 5 vakte atje i falë, sufiunet. Apo? Edhe shkon e jadhëron tyrbit e shkatron, subhanallah, besimin e pastër dhe Allahun, subhanahu wa ta'ala, të uidin. Duaja du t'i bëtë vetëm Allahun, subhanahu wa ta'ala. Nëse e përzin duan me njerëz me idhull, këtu ke boti ortaklëk tek Allahu subhanehu ve teala. Edhe kur ti thush ti o vëllai që kjo është shirk, vëllai nuk bën kështu. Ai thotë ti s'e dush pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kur e pejgamberit duke qenë gjallë edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur ka një person i ka thënë çfarë don Allahu dhe ti veç fjalën dhe lidhsën dhe i ka thonë bëre më shok me Allahun subhanehu ve teala. Varrimi i evlijave apo i njerëzve të mirë në për xhamia. Varri o fitne vllazni. Vallai varri o fitne. E sidomos me qenë njëri një hoxhi mirë, i cili ka bërë davet më të madhe. Edhe ka merita, e ka ngrit zërin islamit. Dhe nëse varrin e bëjnë, e bën xhamia apo afër xhamisë aty, zemra ndikohet prej varrit. Edhe është shumë problematike. Nëse për një moment caktuar, për një kohë caktuar, nuk bën shirk, ti veprën që e ki bo, mas pari mjetën që e ki bo, është drejtu ky mjet drejt shirkut. Nuk po themi që është shirk për momentin. Mirë po nëse vjen gjenerata tjetër, ai ka madhuru